Për çfarë është arritje se arritje, arritje madhe për ata është neve po vendosim. Në kuptimin simbolik gjës, ëh. Po simbolik pra po vendosim një pikë komunikimi me njëri tjetrin. Pra pas sulmit Banjskës bashkë kemi qenë këtu e në shumë studio të tjera që thoshim që midis Kosovës dhe Serbisë është niveli më i ulët, më thënë pika më e ulët e komunikimit dhe nuk besoj se ka përqenë ndonjëherë më të natyrshme apo të normale raportet që do vijojnë. Ndërkohë që janë për këtë se janë, më fal, në çështë se janë disa gjëra që janë simbolike, por që kanë të bëjnë pastaj me politikën e identitetit. Në momentin që ti merr, ti je serb i Kosovës. Dhe ti ke vazhduar lidhjet e tua. Ti merre pasaportë në Serbia, ti merre makinën në Serbia me targa serbe. Pra gjithë dokumentacioni jot ishte dokumentacion serb lëshuar në Republikën e Serbisë. Në momentin kur ti fillon dhe këto dokumenta nuk i merr më nga Republika e Serbisë, po i merr në Kosova, pra ti merr pasaportën tënde që lëviz në Evropë pa vizë tashmë me pasaportën kosovare. Ti lëviz në Evropë me makinën tënde, po makina jote është e targuar në Kosovë të tjerë, dalë që dalë ti lidhesh me Kosovën. Po flas për serbët e Kosovës. Dhe ti lidhesh me Kosovën si një entitet në të cilin ti ke tashmë jetën tënde. Dhe nga ana tjetër është dhe një pranim nga ana e Serbisë, e cila e shikon Kosovën si një entitet më vetë tashmë, pavarësisht se në kushtetutë është akoma është pjesë integrale etj etj. Pra ti e shikon tani si një entitet më vetë, i cili nxjerr pasaportën vetë, e cila ti do i njohësh, nxjerr dokumentacionet që ti do i njohësh. Pra në këtë drejtim ajo është diçka që është pozitive, nuk është kaq që si është. Ne na duket si gjë e vogël, por janë gjëra të cilat në shumatorën e tyre pastaj krijojnë atë që janë pastaj dy shtetet veçanta. Logjikën që do tendri, logjikën që do tendri është i bjem shkurt fare, për aq kohë sa 126 vende kanë njohur Kosovën, Kosova është fakt një apo se një Serbia, si ti njohë targat, si mos ti njohë targat. Po ju futëm thellë gjës.